Uji i pastër është ilaç. Deri në 70% të trupit të njeriut është i përbërë nga uji. Uji është komponenti kryesor i trupit. Për të ruajtur funksionin e duhur të trupit, këshillat për konsumim ditor janë 2 deri në 3 litra. Uji është i nevojshëm për të gjitha funksionet themelore të jetës së shëndetshme. Uji i sigurt dhe i pastër është një nga sfidat më të mëdha të shekullit 21. Andaj kujdesi duhet të jetë maksimal për atë se çfarë uji konsumojmë në baza ditore. Ju prezantojmë Aquina Pro nga Zepter, zgjidhjen ideale për ujë të pastër dhe të shëndetshëm. E paisur me 5 faza të sistemit të filtrimit të ujit, siguron maksimumin e pastrimit të ujit nga të gjithë ndotësit e rrezikshëm, duke bërë kështu të pastër dhe të shëndetshëm për tapir. Faza pare filtrimit të ujit është e përbërë nga filteri 5 mikron, i cili largon të gjitha grincat e rrës dhe pluhurit. Pastaj, uji kalon përmes filtrit të karbonit, i cili thith klorin e lirë, aromat e ndryshme dhe lëndët organike. Në fazën e tretë, uji kalon përmes filtrit 1 mikron, i cili heq grincat me masë më të vogël, siç janë lëndët e ngurta të pezulluara dhe koloidet. Në fazën e katërt, uji kalon përmes zemrës të këtij sistemi fantastik, membrana osmosës reversibile, ku uji pastrohet në një nivel molekular. Bakteriet, viruset, të gjitha metalet e rënda, si hekuri, plumbi, bakri, merkuri, asbesti, arseni, mbetjet e pesticideve, triklorofenoli 2, 4 dhe 6, nitritet, natritet dhe substanca tjera të dëmshme largohen nga uji. Përfundimisht, tani kur uji është i pastër, në fazën e fundit kalon përmes filtrit të karbonit nga kokosi, i cili rregullon shijen e ujit. Rezervuari hermetikisht i mbyllur prej 9 presi 5 litrave është i mbrojtur plotësisht nga çfarëdo kontaminimi i mundshëm. Kujdesni për veten dhe për më të dashurit tuaj. Aquina Pro nga Zepter.